Politik. Po pra, politik dhe politik me shumë zhvillime interesante të orëve dhe të minutave të fundit, dhe nëse flasim për orë dhe minutat e fundit politikës, ka qenë 32 vjetori i themelimit Partisë Demokratike, dhe mbrëmjen e djeshme ka patur dhe një pritje të organizuar dy në fakt, ka pasur të ditëve të fundit edhe nga Zoti Berisha dhe nga Zoti Basha, por Ervin Koçi, gazetari i politikës, është me ne në studio. Ervin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ervin. Po pra, jo, po shikoja pak titull dhe tek Kaduzi Eneni, pra. Po shikoja Berishën me syze. Berishën e tani më jemi mësuar me këtë fakt. Pra Berisha ka sulmuar aleatët e Ramës, pra thonjsa, jemi Parti Revolucioni. Ktu nuk dikton as Vučić dhe as Sultani Turk. E fortë do të ishte një qëndrim i Zotit Berisha sa i takon Vučić apo mund të themi Damkës, si që përkufizoj vete i mbrëmjën e djeshme që i ka vendosur Departamenti Amerikan i shtetit, duke e kategorizuar si person non grata për arsye korupcioni. Si pas ti, kurajo dhe guximi që mori nga mbështetja antarëve të PD-s, ka bërë që PD-ja të vjoj të ketë qasje perëndimore, sa do që është perëndimi që e ka konsideruar si non grata. Si pas ti, qeveria aktuale orientohet nga politikat e Beogradit dhe Stambolit, dhe kësisoj ta këtë deklaratën e fort që në gjatë e disi e çuditshme nga lideri opozitës, si të mos ndaj presidentit të Turqisë duke konsideruar si sultanin e radhës. Fatkesi e kështë të quajtur dhe zotin Basha, më bëri përshtypje dhe ajo fatkesi për Partinë Demokratike në deklaratë. Në ligjëratën e ti, u ndalua në pothuajse në etapën e ti të 12 muajve të fundit që nga rithemelimi Partisë Demokratike, nëse mund të konsiderojmë i dhjetorit të vitit 2021, dhe njëkohësisht festuan e 32 vjetorit e themelimit të PD-s të dhjetorit 90. Zoti Berisha u ndal tek qasja e Zotit Basha në kohën kur drejtonte Partinë Demokratike, duke akuzuar si person i cili bënte pazare me kryeministin Rama, bënte marrëveshje të fsheta me kryeministin Rama, ndërkohë lënte demokratët në opozitë me qëllime të caktuara të tij. Këto qëndrimet ishin të pritshme gjatë ditës së djeshme, me thënë të drejtën, duke marrë në konsideratë që disa orë përpara këtij aktiviteti u zhvillua një festë tjetër në një ambient tjetër privat në Tiranë, se çuditërisht asnjë nga festat nuk u bën në selinë e PD-s, sado që festohej 32 vjetori i themelimit të PD-s. Ndjes. Edhe qasja e Zotit Ali Beaj. Po, thuaj që kanë festuar botën e ndarë, të ndarë. Është humbur se kisha ndjekur. Pra Berisha me ti të festojnë më vete. Dhe Ali Beaj me të vetët? Një grup festoj para dite, një grup festoj pas dite. Edhe Zoti Ali Beaj në fjalimin e ti undal tek Zoti Berisha, ndonë se jo në mënyrë drejt për drejt, po tha që kemi PD me dy kurora, është periudhë e vështirë për Partinë Demokratike. Duke si ato familjet me dy kurora që jetojnë në shtëpi të mëshme, po. Në fakt nuk është për të qeshur, po. Jo, s'është për të bukur. Ne po qeshim se me situatën që është krijuar, po. Jo, nuk do të dhe që të ndalëshim dhe shumë gjatë tu, se e di që do në mërë të kohë, se kemi dhe disa qështje shumë interesante, si kusë është dhe e bëjmë një kalim tani nga, largojmë nga Partia Demokratike dhe bëjmë një kalim, plasim për zëvëndësimin e ambasadores amerikane, Yuri Kim. Kjo do tjetë një nga qështjet më të rëndësishme të ditve të arshme të politikës, pasi ajo zyrtarisht mund të themi që e ka mbaruar mandatin 3 vjeçar, domethënë zyrtarisht. Afatet e kohore janë, ajo është ende në detyrë, po. Çfarë po ndodh me zëvendësimin e ambasadores Yuri Kim? Çuditërisht politika e Tiranës, institucionet e Tiranës u përfshin në çështjen e zëvendësimit të ambasadores amerikane, që është një procedurë e cila udhëhiqet nga institucionet i vendit tjetër, jo nga institucionet shqiptare. Por duke marrë në konsiderat qasjen e zonjës Kim në 3 vite në kryet ambasadës amerikane, përfshirjen e saj në shumë çështje, qoftë për zgjidhje konflikte politike apo për të avancuar reformën drejtësisë, duket se ka ndikuar në përfshirjen e institucioneve politikane të Tiranës në qëndrime të ndryshme sa i përket zëvendësimit të ambasadores. Gjithçka lindi 3-4 ditë më parë, kur nëpërmjet njoftimi Ministria e Jashtme pohoj se ka nisur procedura e zëvëndësimit nga institucionet amerikane të ambasadores Kim, duke konfirmuar një lajm që qarkullonte në rrjet që i ka përfunduar mandati dhe do të vinë një pasues tjetër i cili do të drejtojë ambasadën amerikane. Në momentin kur diplomacia shqiptare apo Ministria e Jashtme bëri këtë njoftim, lindën edhe reagimet të çpun ka Ministria e Jashtme shqiptare që të jap qendrime të tilla ndaj një diplomate amerikane. Po pra thuhet që është një procedurë që nuk ka ndodhur përpara, pra nuk jo që Ministria e Jashtme nuk duhet ta bëjë publik këtë njoftimin pra. Po, ligjërisht Ministria e Jashtme përfshihet në procedurën e zëvendësimit të një ambasadori mbas konventës Vjenës, Ministria e Jashtme secilit vend respektiv jep një
dakordsi ndaj ambasadorit që vjen. Se mund të jetë një person i cili parimisht mund ketë probleme me shtetin ku shkon të ushtrojë mandatin e tij, por në rastin e një ambasadori amerikan besoj se duhet të funksionojë të tilla protokolle, përfaqëson vendet që kanë mbrojtur interesat e shqiptarëve që nga themelimi i shtetit shqiptar, pavarësia e Shqipërisë, pavarësia e Kosovës, gjithçka tjetër. Ndaj është krijuar ky debat. Atëherë mund ta bëj pyetjen, pse këtë herë u bë publik kjo procedurë e fillimit zëvendësimit të ambasadorit Kim? Pse Ministria e Jashtme e bëri publike? Ishtë një pse madhe, por mund themi që qasja e zonjës Kim ka qenë shumë eftot me grupin e Berishës, madhe ka qenë armisore, duke qenë se Berisha në ngrada, por nësa duke një qasë eftot ka filluar të ketë edhe me majorancën socialiste. Pak në këto janë hipotezat eftot të majorancën socialiste? Ditët e fundit. Qështja e spakut, zidit e se kreut spakut, pas këtu nuk e filluar krisa në majorancën? Shumë zyrtar të PS-s kanë shkuar në netim nga spak. Po si e ndjen eftotësin majorancën? Duke qenë, mund themi që jemi gazetarë, ne qarkullojmë informacione për telefone dhe një çështje e tillë për zëvendësimin e ambasadores amerikane na erdhën nga element caktuar nga majoranca socialiste. A mund tjetë një element që majoranca mund të ketë ndjerë ftohjen kur u zhvillua samiti dhe ambasadori amerikane shkoi takoi presidentin Begaj dhe gjatë takimit me presidentin Begaj nënvizoi faktin që samiti nuk zhvillohet për shkak të një merite të veçantë. Ajo dijej. Domethënë të autoriteteve, po sepse Shqipëria, domethënë ishte një diskutuar sikur ky mund të ishte një lloj momenti. Nuk besoj se është kjo qasje, dije që samiti zhvillohet në Tiranë, po nuk flitej për Tiranën, flitej për gjithë Ballkanin etj. Ja zbreu kryeministri Rama atë formën që ishte krijuar. Të drejtën ditën e samitit ja zbeu një ngjarje tjetër, samiti kryeministri Rama ishte sulmi ndaj zotit Berisha, nuk është se takimi i zonjës Kim, po gjatë takimi me presidentin Begaj, rolli dhe informacioni për zëvendësimin e diplomatëve amerikanë. Por lëvizjet e një ambasadori janë të rëndësishme në mënyrën si qasen me takimin. Aq më shumë ku bëhet fjalë për ambasadorin amerikan. Kjo është diskutohet. Po, bën pujën e vet. Por ajo që më bëri përshtypje ishte që të paktën në media flitej për largimin e zonjës Kim, kur në fakt zonjës Kim i mbaronte mandati dhe nuk është se po largohet, sepse kur thua largimi duket sikur ka bërë diçka dhe po mbahet në qendrim ndaj saj dhe po e largojnë. Në fakt asaj i mbaroi mandati apo jo? Në të shkuarën është e qëllimshme kjo fryma që jepet një. Nuk e di pse. Në të shkuarën ka qenë rasti i zotit Lu pasi mbaroi mandatin, u largua për shkak të probleme politike që kishte në Amerikë, sa i përket votimit të ambasadorëve. Drejtimi ambasadës u bën nga ngarkuara me punë nga një diplomate tjetër. Sido që të jetë puna, kushdo që të vinë në kryet asaj ambasade, apo kushdo që të qëndrojë, normalisht është një person i cili besoj duhet të respektohet nga gjithë institucionet shqiptare, pavarësisht qëndrimeve që mund të kenë, pëlqime personale apo jo. Por më në pak më parë, përfaqëson një shtet i cili na ka mbrojtur gjithkohës, ndaj nuk ka pse pse qoftë grupe caktuara politike, njëri ka apo krau tjetër, qoftë majorancës, qoftë opozitës, të mbajnë qëndrime, mund të themi disi negative ndaj diplomatëve të huaj, është më shumë se spaku të ka bër, është bër, domethënë ta themi sipas disa analizave, debati që ka mes amerikanëve dhe kryeministit Rama për krerin e spaku që është një moment shumë i rëndësishëm. Është investuar më shumë departamenti amerikan i shtetit, ngritën strukturat posaçme antikorrupsion për të hetuar zyrtarët e lartë. Ndaj logjikisht tu të shkon ideja që kjo do të jetë molla e sherrit ndërmjet palëve politike që janë subjekte timi nga ky institucion i ri dhe ky institucion i ri i cili mbështetet nga ambasadë amerikane. Dim se kush mund të jetë, ndoshta është folur në media, ka dalë një emër, nuk e di sa është i sakt, po që kush mund ta zvendësojë apo është ende shpejt. Në media ka qarkulluar një emër që supozohet që është thënë gjatë takimit të zonjës Kim me presidentin Begaj për David Kostelancik, një emër i njohur për politikën e Tiranës, ka qenë i dërguar dikur më përpara për zgjidhur një nga konfliktet e radhës që ka pas majorancë me opozitën, mos gabon, çadra viti 2017, si deleguar i Departamentit Amerikan për të ulur tonet dhe për të kapërcyer krizën politike të kohës, por gjithsesi përmendëm kushdo që tjetë është një person i cili natyrisht nuk bën politikën e tij, po bën politikën e një shteti tjetër. Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mirë, shohim se si do të shkojë natyrisht mbase është ende herët. Besoj deri në fund të janarit është ia fat. A deri në fund të janarit? Po, besoj në fund të janarit është ia fat i cili do të vijë ambasadori i ri që të paraqisë letra kredenciale për Presidentin e Republikës, por në shkuarën e përmendëm ka funksionuar dhe me të ngarkuar me punë, jo direkte me ambasador, varet se si shkojnë procedurat në shkuar. Sot në zhvillim pritshëm interesant në politikë apo? Janë zhvillime rutinore. Një seancë plenare pas ditën e sotme për arsye, mund të themi, madhore si çanaket normative, pasi qeveria
kishë arruar që ta miratonte parlament dhe aktet normative, ka një klauzol që nëse nuk miratohen për 45 ditë, u mbasin fuqinë ligjore, më sa duket të i sjellin deputetët në punë para kohe. Mirë. Normativ. Ka besoj ende disa seanca deri në mbylljet e këtij. Besoj edhe disa seanca të tjera deri në mbylljet të këtij sesioni. Faleminderit. Faleminderit Ervin Koçi.